ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فالندرojmë Allahun Azza wa Jall, I cili është më meritori për çdo falënderim. Përshëndetjet, selamet, salavatet I dërgojmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, njeriut më të mirë që ndonjëherë ka shkelur mbi sipërfaqen e tokës. Të nderuar vëllezër, Allahu Azza wa Jall vazhdon t'ju paraqitet robërve të tij përmes emrave të tij të bukur dhe cilësive të tij të larta. Zoti ju tregon robërve për qenien e tij, Zoti I njofton robërit me cilësitë e tij dhe Zoti afrohet ndaj robërve dhe kërkon që ata të afrohen ndaj tij duke parë realitetin e asaj që ai ka krijuar, realitetin e asaj që ai ka gjykuar dhe realitetin e asaj që ai do ta jep në botën tjetër prej shpërblimit apo dënimit. Allahu Azza wa Jall, një prej emrave të tij të bukur është edhe emri El-Latif. Emri El-Latif është përmendur në librin e tij të shenjtë 7 herë. Dhe secilin prej këtyre herave është përmendur së bashku me emrin e tij tjetër El-Khabir. El-Latif do me thonin I but. Allahu Azza wa Jall është I but. Dhe butësia e Zotit shihet kudo me sy. Butësia e Zotit shihet në gjithësi. Butësia e Zotit shihet në njeri. Butësia e Zotit shihet kudo që ne I lëshojmë syt dhe kudo që ne mendojmë dhe kudo që ne ecim dhe shiqojmë. Të nderuar vëllezër, Allahu Azza wa Jall është I butë dhe për shkak kësaj butësie nuk e dënon robin me mëkatet që I bën. Allahu Azza wa Jall është I butë dhe për shkak butësisë së tij krijon për robin mundësi dhe mundësi. Zoti është I butë dhe për shkak butësisë së tij e sprovon robin me të ndryshme fatkeqësi. Dhe këto fatkeqësi janë në petkun e butësisë, edhe pse shfaqen në petkun e dënimit. Allahu Azza wa Jall është I butë dhe butësia e tij shfaqet në gjitha krijesat e tij, duke filluar nga njeriu, pastaj nga insektet, pastaj nga kafshët e kështu me radhë. Butësia e Zotit shihet në çdo plan të jetës tonë. Madje gjithë krijimi I këtij qielli, gjithë krijimi I këtij universi dhe I kësaj gjësie është në butësinë e Allahut Azza wa Jall. Sikur mos ishte në butësinë e tij, do të ndodhte katastrofa mes asaj që ka krijuar Zoti dhe do të shkapërdel, do të shkatërrohej gjithë kjo që e ka krijuar Allahu Azza wa Jall. Emri El-Latif I ka dy kuptime rëndësore, më të mëdha, më elementare, më të rëndësishme.
Kuptimi I parë është se ai është I mirë njohur për gjërat më të imta që ekzistojnë në krijimin e tij. Allahu nuk I ik asgjë. Ai është mirënjohës dhe dija e tij është gjithëpërfshirëse, çdo gjë që lëviz në këtë gjësi. Dhe çdo gjë që ne e shohim apo nuk e shohim me sy. Allahu nuk I ik asgjë. Dhe kjo është emri I tij El-Latif. Kurse kuptimi I dytë I emrit El-Latif është se Allahu Azza wa Jall u jep bëmirësinë në formë të butë që nuk e ndjen robi dhe ai e merr këtë bëmirësi prej Zotit dhe ndoshta nuk e din heç se si ka ardhur dhe prej ka I ka ardhur. Ne që sprovohemi në ndonjë sprovë, ne e shohim vetëm atë që na shfaqet përpara, vetëm sprovën, vetëm atë që na ka ndodhur, vetëm atë gojën, vetëm atë problemin, kurse nuk e shohim butësinë e Zotit para këtij problemi dhe pas këtij problemi. Allahu Azza wa Jall I dërgon dikujt smuj për butësitë shumëta që gjenden në smujën për këtë person. Duke ja mundësuar që të kthehet tek Zoti, duke ja mundësuar që të mendon për Zotin, duke ja mundësuar që ta lë atë rrugë që e ka pas të gabuar, po edhe duke I dhënë gradat e larta në xhenet, domethënë duke e graduar. Allahu Azza wa Jall ja jep dikujt ndonjë pasuri të limituar. Dhe ai mendon se ky është dënim prej anës së Allahut Azza wa Jall. Dhe vrapon dhe mundohet dhe ke kritikon vetëm, ndoshta kritikon eudhu billah edhe Zotin. Kurse ai nuk e din se Zoti me butësinë e tij ja ka ndarë dhe ja ka dhënë aq sa ka nevojë ky person, për shkak se nëse sikur do të jepte më shumë, do të çorroditej dhe do të bënte tragjedinë e tokë. Të nderuar vëllezër, butësia e Allahut Azza wa Jall shiqohet edhe në tregime që I përmend në Kur'an. Prej butësisë më të madhe që e keni dëgjuar të gjithë është butësia e Zotit me Jusufin alayhis salam. Kur e morën vëllezërit e tij dhe dëshën ta mbysin. Pastaj ranë në ide që mos ta mbysin, po çka? Ta hudhin në pus. Me mendjen tonë shnosh, hudhja e Jusufit në pus është gjëja më e keqe që ka mundësi më ndodh. Jo. Butësia e Zotit ka qenë që ai më ron pus. Se sikur mos binte Jusufi në pus, tani për një me do ta hante uki. Tani për një me si fëmijë I vogël do të ishte në rrezik të madh që të mbytet nga dikush, qoftë edhe nga kafshët e egra dhe egërsira që jetonin aty në mark. Po Allahu Azza wa Jall ja bëri pusin. Këtë grop ja bëri siguri për Jusufin alayhis salam. Dhe jo vetëm kaq. Pastaj I sjelli disa njerëz që do të merrnin ujë aty në atë pus. Dhe ata çfarë ishin? Nuk ishin pasunik. Çka do të thonë kjo? Ishin prej njerëzve prej normës mesatare, jetës njerëzve. Për shkak se ata sikur të ishin pasunik. Atëherë do ta merrnin Jusufin dhe do ta mbanin në rob për gjithë jetën e tyre. Se nuk kishin nevojë me shit. Po jo, këto ishin të varfër dhe kishin nevojë me shit, mi marrë do pare sa do qofshin ato. Dhe Allahu Azza wa Jall me butësinë e tij I sjelli këto njerëz që t'ia shesin kujna mbretet. Që t'ia shesin atij që ka pushtet. Dhe Allahu Azza wa Jall me butësinë e tij Jusufin e ruajti prej fatkeqësisë më të madhe. E që është mëkatin ndaj Allahut Azza wa Jall. E çu ruajti me burg. Allahu Azza wa Jall tha Jusufit, rruga për të mbreti është burgu. Jo pallati këtu. Jo dhoma jote e zbukuruar dhe vendi jot I merituar, jo. Rruga për të mbreti është burgu. Mi po ti nuk e kupton këtë butësi, edhe pse Jusufi e ka kuptuar. Edhe pse Jusufi alayhis salam e ka kuptuar. Dhe Allahu Azza wa Jall e fut në burg. Dhe me butësinë e tij prej burgit kalon drejt të mbreti. Qysh? Pasi që komenton atë ëndrrën me ato personat aty. Sikur të ishte Jusufi alayhis salam në vendin që ka pas, në punën që ka pas, nuk do t'i vinte rani mia komentu dikoj në ëndrrën. Për shkak se u koni angazhuar. I ka pas punë të veta, kurse aty në burg nuk ka çka më bëu, me lejt vazhdimisht me 1 persona, pastaj filloi më tregu atyre se mos keni pa diçka ëndër se unë dimi komentu ëndra. Dhe ky komentimi I ëndrave e çoi Jusufin alayhis salam do u bë te mbreti atje, ministër I financave. Të ndërua vëllezër, tregimi tjetër që është shumë më I çuditshëm se ky, është tregimi I Musa alayhis salam.
Dhe aty tregohet butësia e Allahut Azza wa Jall në formën më të fortë të mundur që mendja e njerit nuk mund me mendu asnjëse. Firauni e çon të ushtrinë edhe që t'i mbysnin fëmijët krejt. Dhe viti që lindi Musa ishte viti që Firauni atë vit do t'i mbet të fëmijët. Allahu Azza wa Jall nuk i tha nonës Musës, fshehe qëtu, e qoje që atje, e bane qëtu, ja, do qëtë e nuj. Qëtë e nuj se këtu është aja butësia Allah Azza wa Jall. Allahu që e mbon tokën dhe ujë, dhe Allahu që e mbon frymën, dhe përmes frymës i rregullon varët e detit ka don, dhe përmes frymës i çon anijet ka don. Allahu Azza wa Jall do ta çon këta ku? Jo, nuk do ta largon prej Firaunit. Nuk do ta largon prej ushtrisë tij. Nuk do ta largon prej shtetit Firaunit. Me vonë tash deti s'ka fund, ku më ditë ku rrin dhe unë e çoj në një shtet tjetër. Jo, Allahu Azza wa Jall çitën deti, se unë ja çoj Firaunit. Hedije. Dhurat. Për shkak se nuk ka mundësi më bu Musa a.s. me marrë pozitën e madhe vetëm te Firauni. Vetëm nëse rritet në atë ambient kështu, të vështirë, tron, me këto njerëz këqija ta shef vetë me sytë e vetëse, që to janë njerëz ata cilët e meritojnë dënimin e Allahut Azza wa Jall. Dhe Firauni edhe Musa a.s. me butësinë e Zotit rritet ai njeri që në ato momente ai mbyt të fëmijë tjerë në përvende tjera ku i gjejnë. Butësia Allahut Azza wa Jall na shoqëron neve gjatë gjithë jetës tonë. Në problemet, në sprovat, në sfidat, madje edhe në ndonjë caktim i rënd që neve na duket në jetën tonë, sikur mos ishte butësia e Zotit, ne do të pësonim shumë më shumë se sa ajo që na ka ndodhur. Të nderuar vëllezër, për shkak se hyrja nuk ka mundësi mos zhenu shumë. Do të ndalen vetëm 3 pika që ndërlidhen drejt për drejt me këtë emër. Pika e parë. Ai që kupton butësinë e Zotit, dhe se nuk ka mundësi me ekzistu asgjë në ekzistencë, vetëm se me butësinë e Zotit, ai e don këtë Zot. Ai e don këtë Zot me dashuri të vërtetë. Për shkak se Zoti me butësinë e tij përkujdeset për gjendjen tonë. Ai përkujdeset për mendjen tonë. Ai përkujdeset për shëndetin tonë. Ai përkujdeset për jetën tonë. Dhe me butësinë e tij shumë prej sprovave t'i largon që ti mos më ballafaqosh me to hiç, ndoshta ti nuk i din hiç. Dhe kjo është ajo që thash parzit, kur Allahu ja jep dikujt na bëmirësinë dhe ai nuk e vren hiç. Na nuk e vren. Na në çdo moment e kena bëmirësi vazhdimisht prej Zotit, na nuk i vren. Na i vren vetëm ato që i shohim 100%. Valla behoç kesh të shku me filan vendin, edhe mu përzitën dhe shka punë, po alhamdulillah se që shku se kish ndodhë një ndeshe. Po, a veç ta për shëva? Veç ta i të po, njeri veç ta shëf. Njeri e shëf drejt për drejt nëse e shëf butësinë e Zotit. Kurse, ajo që i ndodhë vazhdimisht prej butësinë Zotit në ushqimin e tij, në pijen e tij, në punën e tij, në fjetin e tij, në zgjimin e tij, këto nuk i shëf njeri. Andaj ky Zot meriton mu dash më shumë se çdo gjë tjetër. Meriton një dhomë për parësi urdhrave tij më shumë se çdo kujt tjetër. Meriton që me qenë konform dispozitave tij më shumë se çdo kujt tjetër. Dhe në ndër, të ndëruar vëllezër, njeriu sa më i butë që është, aq më shumë Allahu Azza wa Jall ja pranon veprat e tij. Andaj ai që e din se emri i Allahut është El-Latif, duhet me thy zemrën në shtrim ndaj Zotit. Duhet me thy zemrën në shtrim ndaj Latifit. Dhe me kërku vazhdimisht, me zemrën të përullur, me trup të përullur dhe të nështruar, që Allahu Azza wa Jall gjithat mirat me t'i dhuruar dhe nga çdo e keqe me t'i larguar. Mirë nështru Zotit me dua, mirë nështru Zotit me namaz, mirë nështru Zotit me adhurime ndryshme. Për shkak se Allahu është i butë dhe e don atë që butë, që zbutët, dhe e don atë zemër që thyhet për hir të Allahut Azza wa Jall. Në tre, pasi që Allahu e ka këtë cilësi dhe dëshiron që ta kejnë edhe robërit e tij. Andaj, sa më shumë që marrim pjesë na nga këtë cilësi, aq më shumë jemi bërë robë si qertë të tij. Sa më shumë që bosh i butë me njerëzit, aq më shumë e ke kuptuar çka do të thonë ky emër i bukur i Allahut Azza wa Jall. Të nderuar vëllezër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka thonë një hadith shumë të mirë, shumë interesant lidhje me
me këtë cilësi. Thot Allahu Azza wa Jalla e ka ndaluar nga zjarri i xhehenemit, ose ka thonë Allahu Azza wa Jalla e ka ndaluar zjarrin e xhehenemit. Për atë person i cili është i afërt, i lehtë dhe i butë. Për atë person që është i afërt me tjerë, nuk është i vrasht, nuk është arrogant, është i lehtë në sjellje dhe në mirëkuptim mes njerëzve. Nuk ka nevojë mi shkruat i letra për mja kallëzue arsyeën, qëllimin, s'kesh, derisa të mirët vesh njeri me ta. Ja, s'ka nevojë. Dhe po ashtu është i butë. Nuk sillet me njerëz vrasht. Nuk ju fol njerëzve vrasht. Nuk ju fol fjalë trona. Për këtë arsye ku ka një person te një dietar dhe i ka thonë, nëse nuk e bën këtë punë, do të cilla me ty shumë vrasht, jepi prisave. Ka thonë, a nuk po ndalesh me mendu që Allahu Azza wa Jalla njëri më dashur të ti, Musa a.s. dhe Haruni, dy vëllezër që ka qenë të dy pejgamber, që kanë qenë më dashur të ti, i ka quajtur njëri më tiran, e që ka qenë Firauni, dhe ju ka thonë të dyve fol një fjalë buta. E ti po vjen po fol fjalë trona. Ku jeti me këta? Edhe nga jetën tonë përditshme. Gjatë gjithë kohës kur jena në punë, kur jena me njerëz, tanke, dite, veç këto rritu boj. Edhe në rrugë, që t'jim shpe aty tani, të pa vetë. Aty krejnë ndryshon. Aty janë nisë një piskot, halo pa një shpi, halo pa një mena në shpi, e nisë një piskot, ku e nenet, ku e buka, ku është ajo, ku është kjo. Dhe ma e keqja, që sot dhe ne në gjesmi, thëmë që kjo është e islamit. Jo vallahi. Jo vallahi, kjo është largë islamit. Kjo është pe kanunit, lekës, dugagjinit, që shumica e ti është ndërtu në bazët krishtere. Shumica. Ko, dishka të këtu ka marrë, dishka për islamit. Po shumica absolut është ndërtu në bazët të fejtë krishtere. E që aty në fejtë krishtere është e vërtit, dhe për këtë arsye krishterët e ka njohur në vetë, është se zullumi ndaj grus është i çuditshëm, është marramec. Dhe na e morëm ata për bazë dhe pastaj sillmi familjet tona sikur me qenën e gërsira. Kurse si dalni jashtë shtëpisë me realismi, me këto shprehje të buta, me këtë edukatën e mirë, me kështu me radhë. Ndërkohë vëllezër, butësia më shumë ti tregon familje. Butësia që e don Allahu që të butësi, më shumë ti tregon familje. Nëse nuk e tregon butësi me gryën tonë, me fëmijët e tu, me ta për me që të rrethojnë vazhdimisht që ke punë me ta, ti je i butë fals. Ti je fals, ti nuk je origjinal. Origjinali është aty kur e tregon butësinë që më shumë ti ke nevojë me çato njerëz me pas lidhje me zë. Pastaj butësia tregohet edhe pse është pa lidhje me kallëzim këtu para librit, tregohet edhe në xhami. Butësia tregohet edhe në xhami. Jo më nis me këshir musliman vrasht, me këshir shtram, e më fol shtram, me këshir, e mos me këshir heçe, me hije, mos më fole, e kështu me radhë. Nuk është kjo. Nuk është kjo ajo butësia që Allahu e kërkon prej njerëzve. Andaj, ta kuptojmë këtë emër të Allahut, është ç'është ai. Dhe të mundohemi të vjenim te këtij emri në jetën tonë përditshme që të bëhemi shembull. Dhe themi se ne e dini emrin e Allahut që është përmend 7 herë Kur'an, e që është përmend hadithe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe ne mundohemi që të jemi konform këtij emri sa të kemi mundësi. Në mënyrë që me këtë butësi ta fitojmë edhe butësinë e Allahut azza wa jall, e ai që e fiton butësinë e Allahut, ai shpërblet me xhenetin e Firdaus. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi wa lakum.